Ti, ta është i maj postin, ruje, ruje. Veç për cjelle, shka i ban Londra. Londra narcist. Dje shka ka ndodhë janë kon vetë i treti. Eliona, Klodi dhe Londrimi. Klodi, më tha Ludu, unë e di se kjo narcista më ka bo më të varë. O, ku të shartë, Londrimi. O, në veç bëna hajgare. Tha shoh, Allah, kjo të ta lujtë cold and warm. Kjo komplet kontrol. Shumë kitë komplet e ka. Eliona, e ke në midis, po këta mos më përlatë të të po prishen. Ti mos u përzi! Po sa asaj si make sense. E, dosh? Si make sense. E. Ej, po t'vraj, po t'vraj me thikë. Ngom. Po t'vraj kështu me thikë. Kush, ti mu? Po. Po më vran me thikë mu. Çka i ty fol? Ti për masë të shpinës. Ti mu? Po. Hajde, merre thikën. Hajde. Kjo dhe që dojna. Kjo dhe që dojna të mirë, po barë kishë si në të një kofë pika. Mëra, që të në shqytare ki? Që është të të Mëra, do me më thirë, jepi. Veç matu. A u mate? A di sa është keq mu mat? Qështu? Benit. E, O ka dal. e, se në të bisedu për ty, o njerë. Klod, o Klod. O narcis. Ke vunë shumë. A? Ke vunë. Të dashu. Në betona në zot, mos do që këtë me ti, dashu. Shtave. Na dhe ngom, na dhe më... Se s'po bëzoja po, na dhe nëse nuk ju. Ja, është ku me ndodhë që. Ja, veç ma mirë është. E normal, Ja, të jetë, apet si e shumë da, letare do. e di, I know, a më po thom kë, kë. Amo ke po të shfrytëzon, të më thonë, ti jam hapë. A më no, unë nuk jam të najtë me me to. A je me menimin me mu? Qërë zemra, go. A je me menimin me mu? Po, qofë se kë, thot qëta, jashtë, më falë se po tham, o të lujt apet që të lujt, që të lujt me krejt. S'm ka thonë jashtë, unë jam të sa. Në di unë. Ti pa më thonë unë këta kom ditë. Qërë, këtë sa dush mu konë? O, Klod! Pa, patate ka, hajde. Por ti, të donë, bomba, o këto. O, të bu faqe e di. Ti ki folë dhe, i ke thonë e kjallë. O djali mirë, o djali mirë, ka pëlqen ta, po. Tash se cila thamë, unë kish pas qof me pas një djalë si Klodi. Qofë se ti të ban shto jashtë, a di sa ka vlera ja? Sa dy like atë Instagramit. E di. Amo, unë e ma mira, po mu distancu. Që po, ku të të ku po distancohet? Problem, problem. Së më rëngi ba mu. E ki gjakin, e amel, e ki. Po tash, tha, do më të ka zonë. Benita, të lutem kontrolloje A kam mikrofonin. unë tash ti ty dost? Për shembull, unë kam qef të ku ti bashkë me mu si ku të folë bashkë, se e ki atë farë energjie. Ti nuk kam budall. Kjo veç e ka frikën. Kish jetor këto, kish jem të Shumë. Po vjen mirë se pasi e të thësh se Londra nuk ka çashtu ta të donë fjalë të mia. Jo, jo, ka se fshet se s'ta merr. Edhe maje me. Pse e kam thonë dje marrë me në dy javë. Po me kuptu se kush e Londrimi. Dy javë. Edhe keme thonë Ludo më fal, Se sen si ki si pas se thonë shka të koka. Zemër një njëri gjysë e kam përqenë. Pse pse s'po tham për ty? Benita, të lutem kontrolloje mikrofonin. Falë dhe madh. E pse s'po tham unë për ty? Benita, të lutem kontrolloje mikrofonin. A një shka dash? Unë një thash është zemër e mirë, mirë, shumë i mirë shpirt. Amo djetë shu preshke ftyra, ku publiku me ty. Këtë spek, so ne pe kom përballë. Oh, Kur tu artë rokit ke publiku. E di, më se kanë kuptu pisjon se çfarë dhel pra. Po zemër, publika janë lodh me Mr. Perfecta, Angel. Mo e men, njerëzit që janë super nice, janë dangerous. Psikologjia thotë që se dikush është super nice me ty ruju. A ke pa të burrat që janë super nice? Në realitet e ko që të... Mirë për marditet. Neutral. Amo super nice. Kë dhimet sojnë varë në klodën, Londrimi ja ka bo këtina brainwash, se s'ta merr me, që ta Londrimit është po më tuti me hinë debate, më kështu, se s'po më gjuhë, po. Ti gjujo. Të për, sa di që për cjellë, jo, jo, unë? Jo, të në finale. Ti, i ki dy mënyra. Pse i ki dy gjokera? Një distancos, këtë një, ti je kështu se kështu winner. Del e vërteta se edhe ky po pëlqen. Mu bashku, je winner se këtë bota tranohet dhe dy të bukur bashkë. Qysh, bosh, a mosh, ka s'guxon me bon Lionel Jonës. No, asnjëherë. Të lutem. Asnjëherë, asnjëherë. Ky më tha Klodi dje, tha kur s'mu ke afru. Tha s'je famën që e njek dikon. Ja që të ke Lionës, që ajo po më njek, po. Tha që den, Klod, nuk jam famën që e Edhe sot apet ku të fol me ta, non stop fol me ta, mos u nal. Kur të thirr këm thonë, "Rom, thuj unë e di thuj vlerën teme, e di thuj vlerën teme jashtë." Thuj mos kujto se, po thuj, e pranoj. Unë i thash, je mashkulli i parë që jam të shprej pëlqim. Në kajti, U preke, i met ki pa fjallë. Se kur s'kom fol me Klodin serioz. Gjitha din me ato ai gare budallakina. Ku në dur, o ve energjia këti krynë sen. Ku në dur e ki bon senin në dur. Lëndrimit ju kish tek. Që ju kish tek. Pse e shpreh bash i tash pëlqimin? Tha se ky sen tha ko me të majt në lojë. Thash për kontrazione me nej që së mua në lojë. Ju, zhak, kretë zhak. Ej, ju, ju, kretë zhak. Po, heke që të vetëll.